Allahu ne ka zgjidh dinin e madh dhe ai dëshiron që ne të jemi të mëdhej me këtë din, të bëhemi të mëdhej te Allah. Sa nonat tona, sa motrat tona, sa prindët tonë janë, të njerëzit nuk kanë shumë peshë. Si njohin njerëzit pas familja ngushtë, ama të zotjen për atyne që Allahu krenohet me ta para melaçeve të tij. Djetarët hoxhallarët janë trashëgimtarët e pejgamberëve. Pejgamberët nuk kanë lënë pas veti pasuri margaritare. Ajo çka kanë lënë trashëgimi pejgamberët janë udhëzimi dhe shpëtimi jonë. 93.49% nga ky popull o deklaruar që janë muslimanë. Përkundër lëvizjeve të shumta dhe donacioneve të shumta për me nxjerrë ndryshe, demografinë dhe përqindjen në këtë vend doli e kundërta dhe kjo është fal asaj mirësie që na ka dhënë Zoti në zemrat tona. Kul amantu billahi thumma istaqim. Thua e besoj Allah dhe konkurën e ta. Respektuar dhe shumë i vlerësuar dhe shumë i mirëpritur me konsiderat të veçantë profesori ynë i nderuar Hoxha Doktor Shevqet Efendi Krasniqi, i cili na ka nderuar me përgjigjen dhe ardhin e tij dhe prezencën e tij. Allahu e nderoft. Ju të pranishëm vëllezër e motra, Zoti ju shpërblet për kohën që keni ndarë dhe për pjesëmarrjen tuaj. Këshilli i Bashkisë Islame në vazhdim të aktiviteteve që ka planifikuar, projektuar dhe realizuar shumicën e tyre në këto muaj të bekuar, e ka bërë edhe këtë organizim të kësaj tribune me profesorin e nderuar dhe shpresojmë se do të kalojmë çaste të cilat do t'i kemi inshallah dëshmin të kiametit dhe do t'na hynë në fund dhe do t'na i peshojnë peshorën kanarin e veprat mira inshallah. I Madhi Zot në librin e shenjtë Kur'an ka thënë Bismillahirrahmanirrahim Kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Thuaj, a janë të barabartë ata që dinë me ata që nuk dinë? Në librin e shenjtë që thashtu thot Bismillahirrahmanirrahim Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allahu i madhruar do t'i ngrit ata besimtarë për jush, ata që kanë besuar, e në veçanti dietarët do t'i ngrit në shkallë të larta. Të nderuar, vlerën e këtij tubimi që sot jemi mbledhur për ta vlerësuar dhe respektu dijen. Më së miri e ka përmend Imam Buhariu, Allahu e mëshiroft, në transmetim shumë specifik. Thot derisa i dërguari i Allahut ishte në xhami duke i këshilluar sahabët, hynë 3 persona. Njëri prej tyre thot e gjet një boshllëk, një hapësirë, edhe u inkuadru në rrethin, në hallkën ku ishin sahabët duke e dëgjuar pejgamberin alayhis salam. I dyti thot ul mbrapa, i erdhi keq me i shtetësuan, ul mbrapa. I treti u largu fare, e çoi në xhlisin e dijes. Pasi përfundoi këshilla e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a doni t'ju tregoj për këta 3 persona? Tha i pari i cili e gjeti hapësirën, tregoi interesim, konsiderat për dijen, edhe u fut në hallkën e dijes në atë rrethin, edhe Allahu tha tregoi konsiderat për të. I dyti, i cili shpehi keqardhi, nuk dishin i shtetësu, po jep turp, edhe ul mbrapa, thot edhe Allahu e nderoi turpin e tij. Kurse i treti thot e praktisi dijen, me xhlisin e dijes, organizimin e dijes, edhe Allahu u largua prej tij. Edhe Allahu e praktisi atë. Një ditë Ebu Hurajra, emri më i madh i njohur për këtë musliman, ishte duke kaluar në treg, edhe i pa disa njerëz duke bë tregti, dikush duke shitë, dikush duke ble, e dikush për bëni çertë tjetër, ju tha po bëni tregti e po mirëni me dunjallëk, kurse në xhamin e pejgamberit alayhis salam po bëhet shqyrtimi i trashëgimisë, pasurisë të tij. Edhe ata pa një pa dy me vrap shkuan me pa trashëgiminë e pejgamberit alayhis salam në xhami. Kur shkuan i pan disa duke lexuar Kur'an, disa duke marrë dijen,
disa duke mësu hadith, edhe po shkojnë po i thujnë e Buhorejës, na nuk vrejtën kur farë trashikini në xhami, i pam disa duke lezu Kur'an, disa duke mësu hadith, edhe disa duke u marrë me dije. Çfarë tha e Buhorejë, radiallahu ta'ala anhu wa arda? Tha, kjo është trashikinia e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Se Resulullah tha, al-ulama'u warathatul anbiya'i. Djetarët, hoxhallarët janë trashëgimtarët e pejgamberëve. Pejgamberët nuk kanë lënë pas veti pasuri margaritare. Ajo çka kanë lënë trashëgimi pejgamberët janë udhëzimi dhe shpëtimi jonë. Vëllezër të nderuar, vëllezër shumë të respektuar që ne keni nderuar edhe keni zbukuruar këtë shtëpi prej shtëpive të Allahut sot. Në këtë muaj të bekuar, në këto net të bekuara 10 e artë të këtij muaji të madh, Allahu ju nderoj. Pa humbur kohë për të nderuar këtë mezhles, edhe këtë vend të ben, do ta kisha ftuar për një fjalë rasti kryetarin e Këshillit Bashkisë Islame ta përshëndet këtë ben e pastaj do të vazhdojna me ecurinë e programit që e kemi përgatitur. Bismillahirrahmanirrahim. Falenderojmë të madhin Zot që sot në këtë ditë me diell, në këtë ditë të diell, në këto ditë të fundit, si të themi të metrave të fundit të arritjes, më falni, dhe për së shpërisë së takvallakut, forcimit, shpresojmë të imanit, respektivisht për forcimit të tij, sot Allahu na bëri bashk në këtë vend falje, siç e tha dhe kryimami, një ndër shtëpitë të krijuesit të Allahut fuqiplot. I madhi Zot, neve, juve, gjithë besimtar e besimtarët, kudo që janë në planetin tonë, u apranov agjërimin për ditët e kaluara, na mësoft shtipresim ditët në vijim, dhe të kemi agjërim, adhurim e lutje të sinqerta dhe të pranuara, insha Allahu Teala. Nga ky vend, përpara jush, falenderoj kryimamin për gjithë angazhimin që ka bërë gjatë këtij muaji të Ramazanit, për aktivitetet e shumta që i ka organizuar në xhami dhe në vende të ndryshme, padyshim në shërbim të besimtarëve, po ashtu sekretarin që ka shoqëruar në çdo aktivitet, gjithë imamët që janë prezent, ju të dashur besimtar e besimtare që keni nda nga koha juaj e çmuar në këtë ditë, weekendit, të veni në këtë xhami, mirë se keni ardhur dhe mirë se ju ka pru i madhi Zot. Në mund të Këshillit Bashkisë Islame të udhëheqjes saj, gjej rastin nga zemra ta përshëndes, t'i uroj mirëseardhje dhe ta falenderoj. Tashmë po më duket fjalë e vogël hoxhën tonë të mirënjohur, profesor doktor Shevqet Krasniqin, i cili gjithë jetën e vet e ka vendosur në shërbim të besimtarëve, në shërbim të misionit islam, i cili pa hezituar, pa e menduar asnjëherë pritesën, del para xhamatit, del para besimtarëve, shkon në evente të ndryshme dhe e lartëson lart dhe më lart fjalën e Allahut. Po ashtu doktor, të uroj edhe për çmimin dhe mirënjohjen që e morën nga kryetari i Deçanit, e di që kudo që shkon doktor Shevqeti e mirëpresin me krah hapur. Mirë se erdhën për kësaj doktor. Vetëm edhe dy fjali dhe nuk për qasë ma shumë se di që jemi në pritje të gjithë të fjalës të ligjëratës të doktorit. Po thuj se në çdo vend të botës, por në Kosovë, makineria
fabrika e propagandës nuk është e vogël, është bëgja e madhe. Domthon Islami, besimtarët dhe muslimanët atakohen, sulmohen nga gjithë krahët, nga gjitha anët. Mirë po atë që Zoti na ka mësuar në librin e tij, se ku përmendet Allahu, vjen qetësia në zemrat tuaja. Pra ne e gjejmë qetësinë, është argumenti më i fuqishëm që pavarësisht sulmeve që të bëhen, ty ta forcon shumë dhe më shumë imanin. Veç ta forcon më tepër bindjen në të madhen e Zotit. Përkundër faktit që ne sulmohemi sot, ju të nderuar të ri të reja, xhamat, vëllezër dhe motra që sot jeni prezente dëshmoni të kundërtën e asaj që mendojnë ata që janë kundër Islamit. Sepse pjesëmarrja juaj e dëshmonton, pjesëmarrja e besimtarëve edhe deklarimin e 2024-të, përkundër shumë forcave paramilitare, kushtimisht po i quaj, shumë forcave të cilët ka investuar jashtëzakonisht shumë për me ndryshu gjendjen në këtë vend, domthon dëshmi në këtë vend se Kosova nuk është në popullsi tërmuese muslimane, 2024-ta e dëshmoi të kundërtën, sepse natën 1.98 u deklaruan që jemi shqiptarë. 8.909 u deklaruan që janë, domthon u deklaruan që janë etni tjera. 93.49% nga ky popull u deklaruan që janë muslimanë. Përkundër lëvizjeve të shumta dhe donacioneve të shumta për me nxjerrë ndryshe, demografinë dhe përqindjen në këtë vend doli e kundërta dhe kjo është fal asaj mirësie që na ka dhënë Zoti në zemrat tona, kul amantu billahi thumma istaqim. Thuaj besoj Allahun dhe konkurrin e tij. Ne besojmë Allahun dhe kemi konkurrin, do të konkurrim deri në ditën kur do të dalim nga kjo botë. Allah i shpërblet ju, familjet tuaja, Allah na ju shëndetin ne, i ruaj familjeve tona, Allah i ngrit inshallah këtë din, këtë fetë na. Allah e ruaj inshallah këtë popull, këtë vend, e këtë atë e kuda kumë shqiptar. Allah ju shpërblet të gjithë dhe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faleminderit shumë kryetar për këtë fjalë meravdije dhe këtë nder të respekt. Tash do ta prezantoj një akt që ka të bëjë me këtë xhami, po do ta prezantoj me një hadith pejgamberit alayhis salam, të cilin përsëri e ka regjistruar Imam Buhariu, Allahu mëshiroft. Në këtë hadith përmendet një burr. Ka në transmetim edhe një grua, po përmendet edhe burr. Allahu a'lam, si do të jetë. Ky burr është kujdes shumë për xhamin e Rasulullahit alayhis salam. Edhe një ditë ky ka qenë i rëndom, një njeri i thjesht. Edhe vdes një ditë. Edhe varrosin sahabët. Pejgamberi alayhis salam po e shet që nuk është i pranishëm, nuk po frekuenton xhamin. Edhe pyeti për këtë burr që pastronte kujdesej për xhamin. Tha, ku është ai personi? Tha, ka vdekja Rasulullah. Tha, pse nuk më keni lajmëruar? Ju ka ardhur kesh që po më shqetësoni? Njëri i rëndom, mos ta angazhoj, mos ta lodhni, mos ta shqetësoni Rasulullah. Pejgamberi sa çka ju tha sahabët. Tha, dulluni ala kabri, çanëm tha, te varri ti ku e keni varros. Po du me shku me pa varrin e ti ku e keni varros. E dërguan, shkoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe ja fali xhenazën. Special, enkas Resulullahi u lut për atë person që kujdesej, që e pastronte, e mirëmbonte shtëpinë e Allahut. E në këtë xhami e kemi një besimtar, një xhamat, një haxhi shumë të nderuar, Haxhi Smajlin, i cili për vite mbi 2 dekada parreshtur është kujdesur për xhamin. E ka hap xhamin, e ka pastruar xhamin, e ka thirr ezanin, i ka nek gati shtëpisë Allahut. E këshilli i xhamisë, kësaj xhamie, në krye me imamin, edhe pse imami sot nuk është prezant për shkaqe shëndetësore, ka kërkuar shumë falje, dhe me asistentin që e kemi këtu, kanë vendos këshilli i xhamisë me nda një mirënjohje, siç na ka porositur Resulullah hadithin e Numan bin Beshirit, men lem yashkurin nas, lem yashkurillah. Kush nuk i falenderon njerëzit, ai se ka falendruar Zotin. E kishmi ftuar Haxhi Smajlin këtu në skenë, mundësisht na ashtu na dëgju, edhe kryetarin e xhamisë Mutevellin, Haxhi Azimin, Haxhin e ardhshëm këtë vit inshallah do ta kryejnë haxhin me nda
këtë mirënjohje për këtë burr edhe për këtë besimtar të mirë. Haji që të do? Aleikum selam. Inshallah Allah i daran. Gjana me foto që atë dikush mundësisht. Perfekt, mirënjohje. Allah më nderohet, Allah i shpërblet. E inshallah të tillë gjemate, haqilere, fetar, e dashamir xhamisë të islamit të dalën por inshallah. E tash vllazni kemi ardhur momenti që edhe shkaktari sebebi këtij mexhlisi që e kemi doktorin, po kisha pas dëshirë besoj që edhe doktori i Kosovës, mulla bashkimin me najnis me pa Kur'an, se jena dhe në shehrul Kur'an, muin e Kur'anit, që të shanë Allah i bereqet, inshallah. Po, hajde këto. Edhe mulla Neoti pa më tregon se doktori në i ka sjellë edhe disa libra Allah i nderoft, a i keni nxjerrë ato libra? Janë për jashtë kur dolni mundeni me marrë nga një libër. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Allahun e madhruar e falenderojmë, ata adhurojmë, atij në nështrohemi, atij I përulemi, sepse jemi rob tina, dhe ai është krijuesi jo dhe I gjithësisë. Nuk kemi zot tjetër pas lartmadhërisë së Tij. Salavat dhe selam I dërgoj Muhammed Mustafas, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ati burrët madh, të veçantë, shumë të veçantë. Më I veçanti I të veçantëve, më I përzgjedhur I të përzgjedhurve, më I miri I të mirëve, edhe kështu me radhë. Alayhi salatu wassalam. E familjes së Tij, shokëve të Tij, të cilët aq shumë bën për dinin e Zotit. Është vështirë të imagjinosh se çfarë punë bën ata për dinin e Zotit.
Sigurisht edhe ata të cilët e kanë pasuar rrugën e tyre. Gjenerat pas gjenerate, deri në këtë kohë. Dhe ata që vinë pas nesh deri në kiamet, të gjithëve u qojmë selam. Dhe lutemi për të gjithë. Pastaj të ndëruar vëllezër dhe motra, të ndëruar hoxhallar në krye me kryetaren e kryeimamën e ju kolegë, të gjithë. Assalamu alaikum rahmetullahi wa barakatuh. Se të bëhem i madh me këtë islam. A ban me thonë që është robi. Qysh me bëj i madh me këtë islam? Tanë muslimën të din. Tanë e dë ma mirë e dë ma leksht. Por në vija trashat të gjithë e din se feja ty në është e madhe. Ata që janë me shkollë dhe ata që janë pa shkollë. Krejt musliman të din. Se feja ty në është e madhe. Dhe se madhe Allah të bareke wa ta'ala përzgjedh kënd dënë për dinin e vetë. Në ka këtë çështje trashëgimie. Këto ka çështje përzgjedhjeje nga i madhi Zot. Kënd dënë e përzgjedh Allah. Në fakt, çdo send është prej Allahut. Edhe ata që kanë pasurinë, nuk mund me bë pasurinë, pa jo caktu Allahu. Pa ata që kanë pështet, nuk mund me marrë pështetin, pa jo nda Allahu. Dhe kështu më ra. Sepse asgjë nuk del jashta kaderët caktimit të Zotit. Por ato nuk qojnë shumë pesh. Andaj Allahu a jep atyne që i dënë dhe atyne që nuk i dënë. Ndërsa dinin nuk jep vetëm sa atina që e dënë. Andaj përzgjedhja e Zotit, me bën njerëz të pasën, nuk është një farë privilegje. Që ja vlen me përmenda më krenu me të. Përzgjedhja e Zotit me bën njerëzit me pushtet, me dhanë pushtet, në çdo zaman dhe çdo vend, por nuk është ndonjë përzgjedhje gjithashtu që ja vlen më krenu o robi. Ndërsa përzgjedhja për din është e veçantë, andaj dhe ja vlen më gëzu robi. Sepse është shumë e veçantë. E Allah i madhuruar të na tregon shumë ajete koranore. Si fjala vije, Yahdillahu li nurihi men yasha. Men yasha. Allahu drejton, udhëzon me nurin e tina, drejt nurit e tina, me dritën qiellore, u ndriçon zemrat kujt atyne që dënë. Atyne që dënë. Dhe ka thënë Allahu, فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. Atë që Allahu dënë të drejtoj, e ja hap zemër, gjoksin, لِلْإِسْلَامِ dhe pranon Islamin. فَمَنْ يُرِدْ ati që dënë. Atë që përzgjedh. Nuk ka rasti të Zoti. Andaj, përbëj këtë hyrje, sepse është shumë e rëndësi. Me ndje robi një kënaqësi, një freski, që është i ndëruar, i përzgjedhur prej madhe të Zot. Për ata ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tuba limen hudije lil islam, i lumi, apo lumë për ata i cili është udhëzuar në islam. Po s'ka thonë lumë ai që ka bu pasuni. As lumë ai i cili ka bu me disa pushtet. Ja, ma çfarë. Por lumë ai i cili është udhëzuar në islam. Është udhëzuar nga udhëzuesi,
nga i madhi Allah te bareke ve taala. Pra dhëntia e Islamit është e madhe. E njeriu për me vlerësu diçka do të më ditë vlerën. Me vlerësu diçka do të më ditë vlerën. Pa e ditë vlerën nuk më ne vlerëson. Xhamia ka plot në përbot, ka plot vendin ton, ka plot në trojet tona shqiptare, por nuk janë të gjitha plot. Plot për tyne të zbrazëra, madje ka për tyne që falet vetë xhumaja dhe ka për tyne që nuk falet as xhumaja. Çka ndodhi? Nuk ja dim vlerën. Ka dallim mes aty në xhamiave që janë të zbrasta dhe xhamiave që janë plot. Se këta e din vlerën, ata nuk ja din vlerën. A mundësinë e kanë, po vlerën që e din. Ne ja xhirojmë Ramazan, por ka plot musliman që i thonë vetë musliman, e janë musliman mes tyne dhe mes Zotit. Se me tha vetë musliman, mos ma xhiro Ramazanin, ku i rrina iman atina, nuk i dina. Nuk e dim, ku i rrina iman atina, po është çështje mes tij dhe mes Zotit. Para ne pa xhirojmë, ata s'pa xhirojmë. Sepse ne pja dina vlerën Ramazanit. Ata s'pja din vlerën Ramazanit. Dhe kështu me radhë, krej dinit Allahut. E dini jonë është i madhë. Dini jonë është i drejtë. Jusufi alayhi salam, kur oran burg, dhe filloj me bot davet aty në burg, dhe Allahu na cek një tregim 2 veta, për aty në të burgosurve, të cilët i pan 2 ëndra të ndryshme. Dhe i than Jusufit, ne po pënohatim, kem arrit ta kuptojmë se ti jo vetëm që je njeri i mirë, gjithsesi po dukesh që je i mirë, por edhe din të komentosh ëndrat. Ashtu ne po shpresojmë, ashtu pëndijim. Andaj, apo na i komenton këtu 2 ëndra. Jusufi alayhi salam ishte në një shoqëri ku ata ishin pagan, idhujtar, mushrik. Para se me ja komentu ëndrat, pju të regon se kë ka kahar, gjenezën nga e ka, dhe çfarë dini ka kë dhe prind e tina, sepse ishte djali pejgamberit, nipi pejgamberit, stërnipi pejgamberit. Djali Jakubit, pejgamber, nipi Ishakut, pejgamber, stërnipi Ibrahimit, pejgamber, madje dhe agja i babës Ismaili, pejgamber. Pjavcek, aty në burg, para se mja u komentu ëndrën, sepse ata përpysin për diçka të ngushtë, vogël, interes personal, mos ka ndonjë hajër, anë pse njëri të dul hajër, e tjetri të dul sherr, se njëri të kushtoj me kry, tjetri të kushtoj pështej dul në pallat. Por Jusufi po don më larg. Më u tregu se çështja e dinit është më e madhe, shumë më e madhe se sa ajo çapo vetni jo. Dhe po do më tregu se dini jon, pra i tij dhe babës tij, është dini i madh. E më sa thonë që cek Allahu për te. Jusufi tha, ma ta'budun min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. In al-hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyyah. Dhalika ad-dinul qayyim. ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. O ju njerëz, ju pa adhuroni idhujës të tuja, ju as për dini që pa adhuroni. E këni kapni guri që atë ja këni gjitë një emen,
e keni kap një dru që atë e keni gjitë një hemen, e keni vizatua, po skulpturu një ikona, një vizatim që atë e keni gjitë një hemen, edhe këti pi thënë një zëtë, këta për adhëra një zëtë, as ves për dini që e një ka bëni. Krejt për i tekeve t'juaja, hamendjeve t'juaja, s'ka të bëj kemë realitetën kur gjë. O ju njerëz, Allahu është aji i cili të regon se kënë me adhuru edhe si me adhuruhe. Aji ka urdhëru që mos të adhurohet askush illa i jah për paslat madhërijeti. Dhalike din l'qajim. Kjo është feja drejt. O ju njerëz, kjo është feja drejt. Jusuf i tha tyne. Por ja që shumica njerëzve nuk e din që kjo është feja drejt. Subhanallah. E njëjta çështje. E njëjta quaje diagnozë, quaje qysh dushte. Ka vazhduar deri sot. Dhe ka për të vazhduar hala ma gjatë. Shumica njerëzve nuk e din dhe nuk kanë me ditë se dini jonë është hak. Shka thënë Allah, inne dine inda Allah el Islam. Dini vërtet dhe vetëmi vërtet është Islami. Wa qalilu min ibadi ash-shakur. Dhe se shatë Allahu, pak janë ata Arab, për Arabët mi të cilët më njofin mu hak edhe me janë falinderues. E s'ka mundësi me qenë falinderues ndaj Zotit pa qenë musliman. Dhe shumë ajete tjera të këtij lloji, të cilat tregojnë se dini jonë është dini i madh. Pra Islami fe e madhe. E është e madhe apo është i madh sepse për i Zotit? Thjesht kjo çështje. Po dhe fete tjera në për i Zotit, cilat fejnë për i Zotit. Cilat fejnë për i Zotit. Cilat fejnë për i Zotit. Fete cilat mërë guxim njeriu dhe shtindoren, hek që ka dënë, dhe mërë tjetërën e fut që ka dënë, ndryshan që ka dënë, ta sha për i Zotit a për njerit, apo dë për i Zotit dë për njerit, ku për i Zotit? Kanë përran. Kanë përran. Cëla fej për i Zotit? Cëla? A me hemen, apo me realitet me përbërje? Cëla fej i Zotit? Feja që ndryshojnë njerëzit në te, si mbas tekeve të tyne? Jo, Zotni. Jo, pasha Zotin, jo. Feja e Zotit është që kja. E cila se atë ditë që ka zbritur, sikur sot mas 1447 vjetë, që është për ngull, hijretit edhe një 13 në tanë, pra gati 1500 vite, që ndryshoj? Që ndryshoj? Që është feja e Zotit? Pra Islam është i madh, sepse është i Zotit, sepse është i vërtet, sepse është i përshtatshëm për çdo kohë, për çdo vend. Dhe kështu me radhë. Pra, pse është feja e madhe, ta në dimë. Por ja kujtojmë njëri tjetrit. Dhe nuk po dua të flas më gjatë për këtë. Për madhështinë e kësaj feje. Por po dua të flas pak a shumë na musliman qysh më bëhet më dhej mbrana dinit Zotit apo me dinin e Zotit. Në fund ja kjo për neve kërkohet dhe kjo është më rëndësi. Sepse Allahu ditën e Kiametit nuk na vet neve o robi Zotit. Cilës fe ke taku të Islamit, mjafton shkon në xhenet. Jo mor Islami madh vet, me ne pa ne. Po ti që ka bone më rana dinit Islam, ti që ka bone. Që unë të përzgjodha, e zemre me nuri qiellor të ndriqova. Feja më dhe po, me fejnë tem, ti pëse nuk o bone i madhë.
Çka nënkupton kjo? Kjo nënkupton se ne e kemë finë e madhe. Dhe në vija trasha, muslimat një men të mëdhej, ku përdere se kanë besimin e shëndosh, e kanë të shëndosh, të pastërt. Pra nuk kanë shirk, nuk kanë kufur. Por muslimat mund të ngritën shumë me këtë din. Andaj e mjafton vallë që ne të themi se jena musliman dhe kena dinin e madh, apo do të punojmë ne që të ngritemi me këtë din, duke përpjekur me lanë gjurmë në këtë dynja, po nëse jo, më shënu të mëdhej i madh e Allah lart në qiell. Edhe në të dy rastet, ti je në fitim. Po, ka mundësi. Sa njerin këtë dynja boj madh me këtë islam. Se u boj madh Bilali? Të pak të janë ata musliman që nuk e njohin Bilal Habeshijun, njeriun me ngjyrë nga Habeshi, Etiopia, satshme. Sklav, Arab, i lanë masdore që atje kejtë për punë trana, i nënçmuar, i përbuzur, kush me te nuk ullet në sofër me hëngër buk bashkë me te, pas për dore si fol, se për më ndy dorën, pas afer se ullet. Kështë e Bilali, dhe mira të tjerë. Por që ky Bilali, që shpë njofëm nesët Bilalin mas 1500 viteve. Dhe nuk ka muezin që e thret të zanën dynja, e nëse ka zanë bukur që gjemate nuk thëjnë ku, veç Bilalin pas pas të zanën ma të mira një që kë. Apo ndoshtë edhe e mërtojnë, thëjnë Bilali jonë është kë. A i ka më përmend dhe i kiamet. Nuk pat as një diplomaj, as një titull shkollës nuk ta pat. As nuk pat as një cent, as një lek në gjep. Sepse rënë dëmë sklavë s'kan pasuni. As nuk pat fare fis, e gjenezet me këqyri ka të nalta, i ka njerës të mëdhej. Ja Maria, kënë Afrika tje, i ka të vetë. Por o murë rëbë, ka derë e Zotit, shita ato, pe një tregu, dhe i erdhen Mekë. Ama o kora bo musliman Bilali. Dhe pastaj u boj pathyshëm, i pa mposhtur, që shumë afer kemi i kushtu me jetë, por a rahmeti Zotit ishte i madhë. Edhe s'kish pas e gjel me dek në atë kohë, e nuk e la Zotit me dek, po nuk e la dhe me hik ma shumë. E pastaj pejgamberi e bëri pej shokëve të tij më të dashur. Dhe të gjithë e dim se bëri muezinin e vetë personal. Dhe kur thërë azani Bilalit në Medinë, zemrat e musliman me lëkundëshën. Mandje dhe letë të tyne, sytë të tyne letojshin. Kur jem të Bilali, pa dash me të regu për biografinë e ti, pas i vdesh pejgamberi, e tha Abu Bekrit, ona nuk mu i rri këtu mu. Nuk mu i menajt një vend, ku nuk e shë pejgamberi, ku e di ku kanë, nuk e shë smoj. Abu Bekri thanë, nuk bën me dalë. Së do që tjetë ma vandoli, në Sham, por o përmalu shumë. Dhe në kohën e Omerit, erdhe në Medinë për të vizituar shokët e tina. Dhe zbriti mësafer të nipat e pejgamberit Hasani dhe Husejni. Sepse ishin
loze pejgamberit, alayhi salatu wassalam, dhe i thanë me thirrë një azan me na kujtue kohën e vjetër. Me zare benden me thirrë azanin, por mundemi me imagjinu kur e thirrë azanin dhe ndëgjun sahabët ma sa vite azanin e Bilalit. Ameti kush pakajt. Pra që bëj madhë kë njeri? A shëfë se bëhet njeri me fej madhë? Dhe kjo jo vetëm i madhë këtë dynja. Po i madhë dhe te Allah dhe që kjo është ma më rëndësi. E pejgamberi alayhi salatu wassalam e tha njëherë, ja Bilal, i kam dëgjuar zhurmën e nallmeve tua në xhennet. Në mënyrë figurative, të ishe me xhenetlive je. Çfarë vepër ke ba? Tha kur gjus kam ba. Nuk di që kam bo diçka të veçantë, ja Rasulullah, qa bëjnë tanë muslimant? Tha përpos që nuk ka ndodhur me marrë ravdes me pastruar natën a ditën e mos me falë 2 recate për ravdes. Tha për që ta pas ke fitu. Bilal i madh në dynjat, i madh në qiell, i madh në ahiret. Se u bo i madh Musab ibn Umejri. Këta e njehni pak ma pak, por nuk është ndërregje më të vogël se sa Bilal. E kjo ishte i madh në gjahiljet, shkak pasunis. Kjo ishte i madh në gjahiljet. Dhe a kishi lakmi krejt rinia. Ende pa afrun me xhles aroma e tij vinte para se marrë kë. Dhe e dinin në përmjet aromës se Bilali po vjen, Musabi po vjen. Ama kër e prënë Islami Bilali, Musabi, nana vet janë nali krejt. La ilaha illallah. Dhe ja pruni Zoti jo vetëm kaq. Fukara. Por ja pruni Allah për me shpejtu, tregime e shkurtu, në luftën e Uhudit, në vitin e 3 Hijri, vdiq, pejgamberi dha flamurën me bardh. Pat rrezik edhe vdiq shahid. Qefin nuk gjojshin me pështjel, me mbulu. Qefin nuk gjojshin me mbulu. Dhe than ja Rasulullah, nëse mbulojna qefinin të kryt, për zbulohen kamt, nëse ngrehun poshtë kamt, me mbulu, për zbulohet kryt. E ulemat kanë thonë të kajeti kuranor, min el muminin e rijalun, sadaku, ma ahdu Allah alejhi, fe minhum men qada nahbe, wa minhum men yantadhir, wa ma beddelu të bdila. Ka prej burrave, prej muslimanve, burra, ka burra, nuk ka thonë këtë janë burra. Këtë janë mashkuj ka edhe femna, po jo tanë burra. Min el muminin e rijal, ka prej besimtarë që janë burra. Pra mashkuj ka, sa të dush, burra ka pak. Edhe sët burra ka pak. Edhe kjo në dhem shumë. Se nuk ka pak mashkuj, nuk ka pak musliman, për burra ka pak. E në të evrejt. Dhe gjitha në kohën sët, s'ka burra, s'ka burni. Ka musliman, burra s'ka. E burrat janë diçka më të mëdhej. Se sa njerëz të thjeshtë. Sepse në parimor, sepse janë të pregaditun, janë të pjekun, janë të matun, kanë fesnikri, kanë krenari, e ruajnë fesnikrinë e tyre, i ruajnë parimet e tyne, i ruajnë fundamentet e tyne. Ata punojnë për din, punojnë për vatan, punojnë për shoqëri, pavarësisht rrethanave. Burrat janë burra. Edhe kur e hidhran, edhe kur e nderan, edhe kur e gëzon, ajo burr. Edhe nëse runa zate e bën edhe armik, prapë burr.
E Allahu pa thët, ka për besimtarve, burra, sadaku, ma ahedullah alej, të cilët ata që e ka dhënë Zotit besën për të, e mojnë ata. E mojnë. Ja ka dhënë Zotit besën si ki me ruj dinën, ruje dinën. Dhe Allahu t'ja ka dhënë besën. Nga se është burni edhe robët kër japë fjallën e besën me majtë. E lërë mu Allahu të madhruar. E pas të Allahu pa thot, ka për i tyne të cilët kanë vdekur, dhe ka për i tyne të cilët presin pra punojnë për din, dhe i të vje gjeli me vdek, u ma beddelu të bdila, por din nuk e ndryshojnë ata. Dhe kanë thonë se ajeti ka zbritur për Musab ibn Umeri dhe disa burra të tjerë të këtij rangu. La ilaha illallah. Kush e bërit madh, apo si u bëj madh Selman Farisiu? Me islam. Persian. Birin e njerit madhat janë Persi. Me mira kilometra në përparëndërin Bizantine, bredhe, shetiti, rrugëve, duke kërkuar hakon të vërtetën dhe ja pruni Zoti mas një kohë të gjatë, me taku pejgamberin dhe me besu pejgamberin, alayhi salatu wassalam, dhe më ngriti lartë me këtë islam. Persia ka pas miliona njerëz në atë zaman, por asë një nuk është i njohur se kurse Selman Farisiu. Jo vetëm sahabët, po dhe tabiinët, po ata që erdhën ma vonë. Që shëboj njoftun i madhë, më mirë me thonë Ebu Hanifja. Që shëboj madhë Maliku, Shafiu, Ahmedi, e ulemat të tjerë. Dhe qindrat të tjerë. Ku emrat e tyre janë të pashlyër. Mund të thot dikush apo mund të kuptohet se këta njerëz e bën të mëdhej, sepse kanë pas mundësi, ju ka dhënë mundësi më bën të mëdhej. Dikush prej tyre me dije se Ebu Hanifja, Maliku, ta që ceka, dikush prej tyre për luftra, dikush prej tyre ju ka dhënë mundësi me pasuni të tjerë. Andaj, a ka mundësi robi të bëhet i madh muslimani edhe kur si ka këtu mundësi të veprimit? Dhe kjo është shumë e rëndësi, po ka mundësi. Edhe shumë ka mundësi. Allahu ne ka zgjidh dinin e madh, dhe ai dëshiron, ka qef, që ne të jemi të mëdhej me këtë din, dhe bëhemi të mëdhej të Allahu. Të mëdhej me adhurim, me ibadet, me dhikr, me namaz, me ahlak, me bojari, me fesnikri, me burni, me zemërgjërsi. Krejtë në vërtyte me të cilat robi bëhet i madh, shumë i madh. Bëhet i madh të Allahu. Ma viju i bire Ebu Sufjanit, e cek një hadith në Bukhari, dhe thët, për dire sa ishëm, në xhamin e një grup njerëzish, ullun, mësanim për fe, kujtanim gjanat fes, erdhi pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe tha, për çka jeni mbledh? Për çka jeni të bu? Tha, ja Rasulullah, jemi të buar me mësu Koran, me mësu din, me mësu diçka për fe. Pejgamberi tha, alayhi salatu wassalam, pash Zotin, a veç për shteni mbledh, jo për tjetër, pra ju boni be. Thanë pasha Zotin, pa ja Rasulullah. Atër pejgamberi alayhi salatu wassalam e tha, nuk ju bona be që dyshovan juve, por ju bona be për çka jeni të bu,
Për çka një mlidh, sepse me erdhi Gjebraili alayhi salam. Sepse me erdhi Gjebraili alayhi salam dhe më tha se inna Allah yubahi bikum melaikatahu, inda melaikatihi. Allahu I madhruar po ju përmend juve, po krenohet me juve para parisit tina me lacjeve të tij mbi qiellin e 7. Inna Allah yubahi bikum al melaika. Allahu po krenohet me ju para me lacjeve të tij. Allahu Akbar. Me të përmend Allahu. Dhe jo që me të përmend, po dhe mu krenu me ty me robin e vetë Allahu. E qka Zotin zërë për ty e për mu? Mu krenu Allahu me ty e me mu. Dhe atë para parisit tina. Më përmend për së miri. La ilaha illallah. Qka dënë dhërat më të madhe robi? Se sa me bo punën me përmen Allahu emrën e tij të milaqet e tina. Qka të vynë dhërat me madhe? Qka të vynë këtë dynja? E shëf se ka mundësi robi më boj madhe? Këtë janë të më dhej. A qëtë mund të bojmë edhe ne. Në kohën e Omerit, erdhi një njeri prej luftës, pej Persia, Irani, Persia. Dhe tha, Omerit, ja Amirul Mu'minin, betejë e Nahavendit, qytetit Nahavend përfundoi, dhe muslimanët fituan. Është liru ai qytet, kryesori I krejt perandorisë persiane. Erdha me të marrë myshde, me të përgëzu. Ata dhe sahabët e tjerë në xhami. Muslimanët marrën tekbir, Allahu Akbar, u gëzon shumë. Sepse posta ishte ai që I bante lajmet, informatat, qysh me ditë ata. E pastaj Omeri po vetë. Po kush o vra pe muslimanëve? Ai që ka ardhur po e thot, ja Amirul Mu'minin, o vra filani, o vra filani, o vra filani, o vra filani. Po I nije me emna ma kryesort. Tani pi hargjohen emnat. Sepse se një ton tjertë. Dhe po thot, dhe shumë të tjerë janë vra, që nuk javdi emnat. Nuk I një. Omer radiallahu anhu, për kam, e për thët, e qka I dëmëtan ata, faktit që Omeri nuk I një. Kurse Allahu I ka përzgjedhur shahid. Po mos I njofsha, I një Allahu I vetë. I një Allahu I vetë, Zoti I vetë. Andaj, nuk I bëndëm atyne që nuk I një Omeri. Po, vlazët. Sa njeri unë nuk I njofin të tjertë. Ama është I madhë, është shumë I madhë. është më madhë se tanët të tjertë që njofin njerëzit. Madje, sa herë ndodhë, që njerëzit e njofin dikën djenë shumë të mëdhej, po e në mitë dëzë gjëhnemi. Kush nuk e një Firaunën e Musaut? Kush nuk e një? Me qifot, me të krishterë, me musliman, me ata që mirën me histori, kërej të njofin Firaunën e Musaut. Pra, shumë I famë shumë. Shumë I famë shumë aj. E ku e Firauni? Wa yawm al-qiyamati adkhilu ala Firauna ashadda al-adhab. Ka thënë Allah Azza wa Jall.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا. Firauni me parinë e vetë, familjen e vetë, sabah e akshom dënohen me zjarë në varë, dërsa ditën e kiamet për të Allahu u thuhet me laqeve, që jeni, dërgajeni Firaunin dhe familjen e tina në dënimin më të dhimbë shumë. Që për që keni juftu? Pra robi, për nga natyra e tina, lakmon, me ka një madhë të njerëzit. Lakmon. Dhe tani këto është e keqja se ka një hrenalit që tu, e runa zët për i pejkti mendime, kësa i bindje, kësa ideje. Ne musliman të lakmoj me kanë të më dhejtë e Allahu. Nëse na vjen kjo edhe dyta, le të vjen. Le të vjen, bra. Po se kemë synim ne me na njoft njerëzit. Me kanë të më dhejtë e njerëzit. Se fundja me kanë të më dhejtë e njerëzit, pa kanë të më dhejtë e Zotit e qka, sa nësë po të vynë. Pra dhe më skofë shumë të më dhejtë e njerëzit, apo më s'pa që mundësi më bëtë më dhejtë e njerëzit, e shëfë se kena mundësi më bëtë më dhejtë e Allahu. Fjale madhe ishte kje Umerit radiallahu anhu. Nëse nuk e një Umeri ata sa i tha nuk e një ti Amiri Mu'minin, pasun se një, ti se një nuk e një. Tha nëse nuk e një Umeri ata i një Allahu. E përdere sa Allah i ka përzgjedhur, i ka bë shahid ata, e qka i dëmëtan ata atje në ahiret, në gjennet, që si një Umeri, sen se dëmëtan. Sen se dëmëtan. Pra robi, ka mundësi më ngrit të Allah i madhruar, edhe për njohur të tjertë. E sa njerëz e ngritë Allahu për njohur të tjertë. Sa njerëz. Edhe për të parve tonë. Jo vetëm arabe, perse të tjerë, për edhe për të parve tonë. Që ti popull ishtë i kompi. Sa njeri është flijuar për këtë din, këtë vend. Sa njeriu krejt i jetën e tina ka qenë argati dinit Allahut. Nëse jo me dije, me forma tjera që ka pas mundësi. Sa njeriu. Sa njeriu bëhet sebeb, ndërtohet një xhami, dhe qëra sot një mu shumë të plot, edhe jo një dit, po 500 vjet, 700 vjet, nështë 1000 vjet. Dhe emna ti që bëhet sebeb, kërkush nuk e dinë. Se ka dek para 50, 100, 200, 500 vjetë. Pa dhe ata që kanë njoftë, edhe ta ndek bashkë me ta. Sa njeri ju? Por të Allahu, ata në të mëdhej. Pra, edhe populli jonë, ka pas burra të mëdhej të Allahu. Shpresojmë dhe lutemi natyrisht, dhe nuk dyshojmë. Se po mës të ishën ata burrat mëdhej, nuk do të ishte përcjell feja deri tek ne. Ja. Por Allah me rahmetin e vet, e pastaj me mundin aty në burrave të mëdhej, është përcjell deri në këtë ditë. Sikur se ke xhami këtu dhe xhamiat e tjera, po mës të ishën ata njerëz të fillu beq ati që ka pas idene, që ata pak njerëze, ndejt ata që kanë dhanë, nuk është bërë xhamia. Andaj robi ka mundësi më ngritë të Zoti shumë. Nëse numërojnë pikat, dhe nuk do të zanë shumë, se mund të thëtë dikush e qysh më boj praj madhë. Për ma konkret, më boj me i madhë të Zoti, në përmet të Islamit, ma konkret, i numërojnë dësa pika, dëva qëmëria takvalluku. Me ka i dëvëqëm robi. Sa tjetë robi me i dëvëqëm është me ngritur të madhi Allah të barëke vë ta'ala.
me pas takvalluk, me tut Allahut, pastaj me pas modesti, thjeshtësi, për toke. E pejgamberi ka thonë, sallallahu alaihi wasallam, ma tawadha ahadun lillah, illa rafa'ahu Allah. Nuk ndodh që dikush të jetë modest për hir të Allahut. E që Allahu nuk ka me ngrit. Modestia është vërtet i lartë i besimtarit. Madje me modesti vlerësohen atë të tjerë që janë jo musliman. E lërë mu muslimant. Pra të ngritë Allahu, bëhesh i madh te Allahu. Adhurimi apo ibadetet të shumta në veçanti nafile. Sikurse namazet e natës që i falim nafile janë. Apo sadaka nafile, apo agjerim nafile të tjerë për pas farzeve sigurisht. E që ka në hadith pejgamberit, në hadith kutsi, se Allahu ka thonë, wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayhi bin nawafil hatta uhibbahu, robi vazhdon të ngritet tek unë me nafile deri të afrohet me nafile derisa unë ta dua te. E kur e don robi, Allahu robin, do të thonë ka afrungat, e ka ngrit lart. Morali lart. Ahlak me pas robi. Dhe kjo është kulmi. Kjo është ajka e besimtarit mas besimit në Allahun. Morali lart, ahlak. I sjellshëm, i edukuar, që është dushtujti. Krejt që atë të qojnë. E pejgamberi ka thonë sallallahu alaihi wasallam, ma min shay'in yudau fil mizani athqal min husnil khuluq. Nuk ka diçka që vendohet në peshoj. Në ditën e kiametit e veprat tona kanë mu vendos në peshoj. E që peshan më randë, se sa morali i mirë. Pra, apo do më rëndu e peshoja tua, në ditë kiametit e më ngritë të Zoti, moralin përmirësoje, vetën edukoje, bëhu i sjellshëm, edukon me njerëz. Dhe subhanallah, njeriu në edukuar, jo vetëm insani, po edhe hajvani bre të qyshe dënë ma shumë, një afrohet me atë edhe hajvani bre edhe hajvani. Dhe të kodet njeriu në vrash tegër, edhe hajvan tute pitina bre, ikim bre. Njeriu në egër të vrasht, për t'i falit ton natën, falit ton ditën, Allahu t'i pranoft. Amo me këtë sjellje tua të vrashta, ti apo do më ngritë të Zoti e të njerëzit, apo do më largu për i tyne. Morali i lartë e ngritë robin. Edhe peshon shumë kur dalim i parat madhe të Allah. Dhikri, përkujtimi Allahu të bareke o ta'ala, të sbih me ba, ke goj mës më të tërë, mës më të thate e kujtu Allahun, natën e ditën. Vesh për dhikrin me folë robi, jo akshami, po dhe jacia në nëzën dhe nuk në mjafton. Dhikri, me kujtu Allahun, me botë të sbih, me lavdru, me madhru Allahun e madhruar të bareke o ta'ala. E Allahu ka thonë, hadith qudsi, ana inda dhanni abdi bi, wa ana mahu idha dhakarani. One jam të robi im, si mbas asaj që robi me ndonë për mua, dhe jam me te, kura me kujton mua. Fe in dhakarani fi nafsihi, dhakartuhu fi nafsi. وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير من ملئه ose خير منهم. Nëse më kujton robi mua vetën, e kujtojnë në vetën, në vetën vetën. Nëse më kujton robi në publik, e kujtoj atë të një publik apo të një pari më madhe më mirë se saja. Pra të me laqet e Allahut na kujton Allahu.
La ilaha illallah. Andaj e përdojnë më përmend të Zoti. Më kujtu të Allahu, më bëj madhë të Zoti. A nëpse njerëz nuk njohin? Sa nonat tona, sa matrat tona, sa prindët tonë janë, që njerëzit nuk kanë shumë peshë. Si njohin njerëzit, pas familja ngushtë. Ama të Zoti janë për atyne që Allahu krenohet me ta para me laqeve të ti. Sigurisht se format më afru të Zoti janë të shumta. Bujaria, festikeria të tjerë, me urdhër për të mirë, me ndalu nga keqja, me marrë dije, me për hap dijen, dhe shumë amele tjera, ku ne nuk mund të cekemi këto, por jena në Ramazan, dhe Ramazani është kulmi, nëse mund të themi ashtu, i veprave të cilat në ngritë i madhe Zot, dhe me të ngritën musliman të lartë, dhe është i veçantë, shumë i veçantë, dhe i pazavendësueshëm. Dhe zëtë njëri prej specifikave, veçorive, urtësive, thuj si dush, të Ramazanit, është me në ngrit në altë. Me në botë më dhej të Allahu, për të në kesh dënjaja. Se gali bre, për qa ka lidhje, pun në më lavdroj në më kish. Pa nuk e keshen Ibrahim a.s. i madhe vëgli, veç me kish e ka pak, po edhe në qenë me mytë, edhe qëtën me zjarë me kallë, dhe ashtën në flakën, dhe të bënën rrethë për kësyrin, e ka këdigjet e ka kallët dushmani, si mbas tyne, idhive të tyne. Dhe ranë burrat më dhej, dhejtë për nga meri jonë. E Allahën e cekë edhe Nuhin atje, se se të talnin me Nuhin njerëzit, e Nuhi thështë, po talni a ani, se vjen koha dhe ne talimi me ju, që shpo talni ju me neve. Po le talni. Pra, le të thëj njerëzit për neve, qka të donë. Ama ne jemi të bindun dhe nuk ka kush që në lunë këtë bindje. Me Ramazan e ngritemi të Zoti jorë shumë. Shumë ngritemi të Allahu me Ramazan. Sepse Ramazan nuk është thjesht bojkotimi ushqimit apo praktisi ushqimit e pijeve, por është spastrimi shpirtit, është pëshim i trupit e i mendjes, është ofrim të i madhi Allah. Dhe je vetëm kaq, por Ramazani e ndalën robin me bo keq, dhe jo është me bo keq, po edhe me menu keq. Të në Ramazani bojnë ana. Na vetër mundohëm në Ramazan me shtrydh, jo veç mos me bo keq, stakfirullah, po as me menu keq. As me menu keq. Robin Ramazan ofrohet me robin, pra me Allahun gjithsesi, dhe ka sënim, por e ka sënim më afru edhe me robin, me vllaun e vetë, ma shumë se kur dhe her me parë. Dhe janë gjithë dorën vllaut, e zbut zemrën karshitina, e i flet ëmël, e i ndihmën, e se ledrezohet me te, jashpëri dashurin që ka, respektin që ka, ofrohen zemrat e njerëzve, qëto, shtu e ngritin robin, po me shtu vepra, me shtu qëndrime, robi bëhet i madhë. Andaj Ramazani, se nën të bëj besimtarin të madhë, se Ramazani është i madhë, se është pjesë e dini që është i madhë, e dini është i Allahu që është i madhë, të bareke o ta'ala, Allahu në boftë më dhe ja Rabbel Alemin. E lusim Allahu në madhruar në këtë vend të bekuar, e nuk e ditë për ditëve të muajit Ramazan, e nuk e dim ne a presim Ramazana tjera jo. E lusëm latë madhërin e ti, me emrat e ti, e me cilësit e ti, që agjerimit në ketë prënuar, që kemi agjeru dhe i tash, dhe të në prejrë dhe ditë që në kanë betur, ja Rabbel Alemin. E lusëm Allahun e madhëruar, që të në fut në mrenda rahmetit ti, mëshirës tina. E lusëm Allahun e madhëruar të bareke o ta'ala, që të në bëj për atyre që pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam e ka thanë, inna lillahi wa taqa'a fi kulli yawmin wa laylatin, yani fi Ramadan. Allahu amnestan fshin pe listës së xhehenem live, besimtar
çdo natë dhe çdo ditë gjatë muajit Ramazan. Wa inna likulli muslimin fi kulli yawmin wa laylatin da'watun mustajaba. Dhe çdo musliman gjatë Ramazanit, çdo ditë dhe çdo natë e ka duan lutjen e pranuar te Allahu. Është premtim i pejgamberit e ne e lusim Allah me na pranu duat tona. E me na amnestu pe zemrën e xhehenamit, ya Rab. Me na fal Allahu me rahmetin e vet. Allahu na mëshiroft, e na forcoft sa të jem këtë dynja, e na bëht me tu me këtë din, e me dasht këtë din më shumë se çdo gjë tjetër në këtë dynja, e me punu me këtë din, e me na pa hajrin të tjertë. Allahu na mëshiroft ditë që këna me vdek, ya Rabbel Alamin. Allahu na mundsoft që fjalën e fundit kur dalim për dynjas me kanë fjala la ilaha illallah. Allahumma amin, o Zoti jon, bëna fjalën e fundit kësaj dynjaje la ilaha illallah. Fryma e fundit më nalë këtu, e me dërzu shpirtin ton krijuesit të sti. Sepse është ligji Allahut. Ligji Allahut me dalë shpirtin më këthy të krijuesi. Allahu na mëshiroft natën e vorrit, ya Rabbel Alamin. E na forcoft me dhanë gjevapën e përgjigjen që është mas lehtë e mas miri, ya Rabbi. Allahu na lehtësoft jetën varreza, e na zgjeroft varret, e na mbusht me nurë dhe me dritë. E varreza atë jetën varreza është e randë. Për pas atyre që aletësan Allahu. Allahu na lehtësoft qëndrimin para lartë madhërisë ti ditën e kiametit. Ya Rabbi. Allahu na lehtësoft llogarin, e na llogarit me llogarit e lehtë e jo të randë, Zoti jon. Zoti jon bëna këtë Ramazan shefat për neve në ditën e kiametit. Qysh na ka premtu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se Ramazani është shefat për atë që ka agjëruar ditën e kiametit. E ne dëshmojmë Allahut se nuk agjerojmë për tjetër Ramazanin, veç për hatër tina, së është urdhër i tina, dhe për tina kërkojmë me na pranu, e me na shpërblyje, kur dalëm para lartë madhërisë ti. Allah në forcoft kamëtën sirat, ya Rabbi, e na mundsoft me kalu e siratin, e me hyën gjenetet e Allahut, që ka pregaditur për rëbë të ti të dëvëtshëm. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu ju dasht e ju rujt, e ju shpërbleft, e ju ndëroft, të gjithë dhe në bëne halal për kohën. Faleminderit edhe një herë i hoxhallar të nderuar, edhe për ftesën, edhe për mikpritjen, e për të gjitha. Allah na bashkov gjithë në xhenet, ya Rabbel Alamin. Faleminderit shumë, Zoti rujt. Wassalamu alaikum.